Një muaj pas aktualizimit të çështjes për ndryshimin e emrave të shkollave të mesme në Tetovë, kryetaria e komunës të Utarifit tha se me ekipin e saj po punojnë dhe po përgatisin, siç tha ajo, terrenin për ndryshimin e emrave. Por e para e komunës së Tetovës nuk saktësoi se kur do të merr ndonjë iniciativë konkrete për këtë gjë dhe çfarë nuk kupton me përgatitjen e terrenit. Përgjithsisht ne presim domethënë se cila do të jetë atmosfera dhe iniciativa që do të vinte nga vet institucionet. Megjithatë duhet pasur parasysh faktin që ato ndryshime normalisht kërkojnë një shumicë të dyfishtë. Dhe të vedishëm do shta për këtë sensibilitet edhe ne kemi qenë më të kujdesshëm në deklaratat tona, po ajo të e cila mund të them është se përgjithsisht në çdo vend, po edhe në tërë shtetin, emrat e institucioneve, emrat e rrugëve duhet të reflektojnë përbërjen kulturore, etnike, fetare dhe psio edhe etnike të përbërjes së njerëzve të cilët jetojnë aty. Arifi sot nuk ishte përgjigje lidhur me kërkesën e shkollës së mesme tekstile për ndryshimin e emrit, kërkesë kjo që tashmë disa vite ndodhet në sirtar të komunës së Tetovës. Një premtim për zgjidhje të këtij problemi ko më parë kishte dhënë edhe ministri i Arsimit Abdilaqim Ademi. Pesë shkollat e mesme të Tetovës mbajnë emrat heronjsh apo veprimtarësh maqedonas që datojnë nga periudha e komunizmit.